Kumrie Hoxha u shpërblye për vepër jetësore. Ky çmim, aktores i undat e djelen në ditën botërore të teatrit. Një kolegi i saj që e ushtron me dekada këtë zeje, pati një kërkes. Teatri i vizionit, qëlimit, rimëkëmbjes, riparimit dhe kujdesit epik, ka nevoj për ritualit të reja. Nuk kemi nevoj të argëtohemi, duhet të blidhemi, ne duhet të ndajmë dhe kultivojmë hapsiren e përbashkët. Madje Petrovcin po e brengosë dhe diçka tjetër. Gazetat dhe mediat janë krejtësisht të papajisura dhe të paafta për të trajtuar atë që ne po e përjetojmë. Megjithatë, përkraje për teatrin premtoi edhe ministri i këtij dikasteri. Jemi në vazhdim të përpjekjeve tona për ta konsoliduar edhe infrastrukturën fizike, kushtet e punës, hapësirat e punës, por edhe legjislacionin e kulturës përmes sitave, po besojmë se do të kemi mundësi që të investojmë sa më shumë në ngritje të cilësisë, krijimtarisë teatrore në Kosovë. Përndryshe, 27 marsi shënohet si dita botërore e teatrit që nga viti 1962.